Institutul European Pashko në bashkëpunim me Departamentin e Shkencave Politike pranë Universitetit Europian Tiranës ka lançuar projektin Campaign Observer, i cili ka së synim për të vëzhguar fushatën elektorale për zgjedhjet e 25 prilli. Ky projekt ka pjesëtar të tij disa pedagogë të shkencave politike dhe ekspertë të fushës të institutit. Synimi i këtij projekti është përgatitja e një sër shkrimesh, të cilat do të bazohen në të dhënat të fushatës, në natyrën e fushatës, në komunikimin publik që përdorin palët politike që marrin pjesë në këtë garë. Ky projekt do të ketë shkrime të përditshme që kanë si synim pikërisht të vëzhgojnë natyrën e fushatës elektorale në këto zgjedhje në Shqipëri, për faktin sepse këto zgjedhje janë edhe zgjedhje të cilat zhvillohen në një periudhë pandemie dhe kanë specifikat e tyre. Në fund të zgjedhjeve dhe të fushatës elektorale, Departamenti dhe Instituti Europian Pashko do të dali me një studim i cili do të publikohet dhe do t'i bëhet i ditur publikut, duke patur parasysh gjithë elementët kryesor që karakterizuan këtë fushat. Pjesëtarët e projektit, përmes shkrimeve të përditshme dhe studimeve që do të kryen në fund të përfundimit të fushatës elektorale dhe zgjedhjeve të 25 prilli, do të mëtojnë të analizojnë programin elektoral të partive politike, pra me çfarë duan ata të vinë në pushtet, do të analizojnë strategjitë e marketimit të këtij programi, do të analizojnë gjuhën e folur, gjuhën e trupit, imazhet që do përdorin liderët e partive politike, por edhe kandidatët për deputet, do të shikojnë strategji që do përdorin për të maksimalizuar votën, për të maksimalizuar shtrirjen e tyre në elektorat dhe për të maksimalizuar numrin e deputetëve që do prodhojnë. Do të shikojmë çfarë strategjisht do përdorin për gjeneruar fonde për fushatën elektorale dhe si ndikon ose si do ta përdorin më saktë sistemin e ri elektoral për të rritur fuqinë e tyre në parlament.